Mirë se erdhët në Shopping Time. 5 konkurent nga e gjithë Shqipëria, në moshë dhe profesione të ndryshme, hynë në garë me njëri tjetrin për të shpallur fitues i javës. Konkurentët shpalosin stilin e tyre dhe përjetojnë një përvojë të këndshme për shopping në një zonë surprizë. Wow, Zarfi, hello, hello edhe njerë në Shopping Time. Koha ime fillon tani. Hajde! Të gjithë i bashkon e njëjta sfidë: të blejnë rroba, aksesor dhe të krijojnë një look në përputhje me temën që ndryshon çdo javë, duke i shtuar gjithashtu një element unik nga garderoba e tyre. Në përpjekjet e tyre, kanë kundërshtar kohën dhe buxhetin e limituar, por edhe surprizat e produksionit. Wow, jam vajza më me fat në botë, plus 10 minuta! Në vazhdim, personazhet sfilojnë në pasarel dhe gjykohen nga Fashion Expert me 70% pesh nga vlerësimi final, si dhe nga bashkonkurentet me 30% pesh nga vlerësimi final. Konkurenti që do të grumbulloj më shumë pik, do të shpalet ditën e premte, me njëherë pas sfilatës së pestë. Fituesi i javës do të vlerësohet me çekun e Shopping Time në vlerën 200 euro. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ekranin e televizionit Scan, mirë se vini në Shopping Time, në formatin e vetëm që dedikohet dreve të zgjuara. Përshëndetje vajza, si jeni? Përshëndetje. Shumë pak ngjyra për shikojnë. Sot literisht vetëm unë jam vetëm me ngjyra. Nisni me ngjyra javën, pastaj shkoni bëheni në nuancat e të zezës, pastaj zi, pastaj mos di se sa zi, se kuptoj. Influencova unë. Ashtu e paske më evoluar që në zanafil. Si e sot? Shumë mirë, kam marrë dhe shumë komente pozitive nga familjarët e mi, edhe shoqëria gjithashtu. Që kemë fat për familjarës që paske? Apo i referohet në bazës apo edhe farefisit? Se duhet të ndajmë? Tani nuk po shkojmë drejt e fisi, por që e di që edhe në qësë i pyës ata... Nuk duham të shkojmë të fisi. Jo, vërtet, në qësë i pyës ata, shumë komente pozitive do kisha gjithashtu. Jam shumë e lumë për këtë, po bëj shaka se në shtu e tjeda pa pak batut. Êshtë një e shumë e mështirë për nësë për batuta vajsa. Jemi veshëm me dzeza, kështu që nuk kemi nevoj për batuta asa. Që drojme shkreta për ditë, do bëjmë humor të zima për ditë. Pra jemi veshëm me dzeza. O, po, jemi veshëm për vakisha. Edhe unë jam aty aty. S'ke veshur pantallona. Duke parë vetë dje pasi nuk mbaj mend se çfarë kam veshur. Po, vërtet, s'ke veshur pantallona. Po, trupi në fundi është deri në fund të këmbëve tani. Çfarë? Ja, afërdita do pantallon. Ka dashur këtë këmbë. Po, mendoj që duhet të ndrojmë pak rolet. Duhet ta bëjmë afërditën të ekspozohet pak më shumë. Po, pra, po përpishëm të bëj, po. Se javën e parë tentoi afërdita të vishte vajzat. Kësa javë tentojmë ne të ekspozojmë pak afërditën. Po, unë në fakt me Zipo Press është një personazh shumë karizmatik, kështu që me Zipo Press të lidhemi me afërditën dhe si do ta bëjë sfidën e vet për Business Casual. Po fillimisht dua të bëj një falënderim shumë të përsëritur për bashkëpunëtorët e ngushtë të Shopping Time. Falënderimi i parë shkon për Fashion Group Albania, si sponsor zyrtar, kompania e parë me pakicë veshjeve të modës së pranishme në tek dhe në qytetu me 10 marka ndërkombëtare, si Mango, Jox, Parfum Per Natale, Kylie, Carpiza, Corte Fiel, Springfield, Woman Secret, si edhe Aldo, mund ta gjeni në 20 dyqane, por mund ta gjeni edhe online në foga.al. Po ashtu një falenderim tjetër shumë i përzemër shkon për Max Optica si sponsor zyrtar i Shopping Time, rjeti më i madh dyqaneve optike i cili sill të ju çdo zgjidhje që ju duhet për shikimin. Vizita me specialistë të huaj dhe me cilësi maksimale të syzeve të diellit si dhe të syzeve optike me çmimet më të mira. Max Optica, shumë modele, shumë zgjedhje. Tjetër falenderim shumë i përzemër shkon për te si sponsor zyrtar i Shopping Time, Tirana Aesthetics and Style School, është frymzuar nga dëshira për ta bërë estetikën dhe të bukurën pjesë të jetës së përditshme kudo. Shkolla e parë e vërtetë e cila krijon profesionistë me njohuri të plota në programet e estetikës, në make-up, në hair artist, si edhe në menaxhim. Te ndërton një karrierë bohu profesionist. Tjetër falënderim shumë i përzemër shkon për Vini Pharma si sponsor zyrtar i Shopping Time prej 30 vitesh tani më. Është lider në tregun farmaceutik duke ruajtur standard, por edhe duke
sjell inovacion. Sjell në treg produkte me cilësi të garantuar nga kompani të mirë njohura ndërkombëtare, të cilat përfshijnë një gamë të gjerë barnash, suplemente si edhe dermokozmetike. Vini Pharma gjithashtu përveç shërbimeve farmaceutike operon edhe në tregun online me patentën e regjistruar wecare.al, një shërbim shitjesh online i cili garanton dërgesa të shpejta me kosto minimale te çdo klient në të gjithë territorin e Shqipërisë, por edhe në Kosovë. Me wecare blerja është një përvojë cilësore ku këshilloni dhe informoni në detaje përgjatë 24 orëve nga një staf i kualifikuar i cili sigurohet jo vetëm që të bëni zgjedhjen e duhur, por edhe atë më ekonomike. Një tjetër falënderim shumë i përzemër shkon për qendrën estetike Loj si sponsor zyrtar i Shopping Time me një staf profesional vjen me një sër shërbimesh jo invazive si mikronidol fytyrës dhe qafës, fibroblast, plazma të fytyrës, trajtime paramedikale të fytyrës sipas tipologjive, peeling kimik, biorevitalizues të lëkurës, por jo vetëm kaq, po ashtu microblending, fi contour lips, eyeliner, tattoo, lash extension në metodën ruse. Adresa brenda qendrës Kristal në katin e dytë mbi Konad, qendra estetike Lois, një qendër përkushtuar bukurisë të shëndetshme. Jemi në Business Casual këtë javë, kemi një buxhet shumë bujar me çka produksioni vendos zakonisht 300 euro, por vetëm 30 minuta kohë për të përzgjedhur veshjen e duhur në 50 Stars Albania dhe aksesorët e duhur të përshtatur veshjes edhe temës në kamomil.al me zi po presë të lidhje me afërditën, unë edhe vajzat, kështu që regjeru të në lidhje me afërditën. Momenti zarfit, të hapim të shojmë qëfar kemi. Au, tema business casual, budgeti 300 euro, koha 30 minuta, veshja Fitness Star Albania, aksesor kamomili, make-up test, okay. Elemente personale, këpucët, ok. 300 euro mendoj se do më dalin për budgetin, për të bler gjërat e mija që do më pëlqejnë. Koha 30 minuta është pak, por do mundohen. Qerë, do afer dita, kome nos do të dalin ty 300 euro për të bler roba. Mos më bëj për të qeshur. Jo, afer dita pa me rak fare. Si jeni, mirini? Se u gjeta. Erdha të shof njerë të marrë në një gjë këtu. Të shof njerë këtë të parë një të që është këtë. A, Paris të të këtu. Do gja mirë. Ta marrim të njerë të shofim. Ta provojmë njerë këtë të parin. Si thua. Hajde se po e provoj. Okej? Okay? Si të thua shti Afërdita. Bukur më pëlqej ka kuqezi, mos i flamuri jonë. Me gjitha të do shikoj, që është fustani parë që provoj, më duhet të shikoj dhe fustane tjerë, ti provoj dhe fustane të tjerë. I bukur, më pëlqen. Këndshëm, këndshëm. Unë këshu kam qenë gjatë gjithë kohës, edhe kur kam qenë vajzë me fustane, edhe kur jam martuar me fustane, edhe tani që bëra gjyshe me fustane, me fund, me bluzë. Mbaj mend fjalën e një plake në lagjen tonë në Kuçovë, ka quaj në Navala, ishte nga Vokopola e Beratit, ajo thoshte femra, thoshte gjithmonë. Është femër dhe është delikate, duhet jetë pa tjetër e veshur me stil. E kupton? Me pantallona thoshte ajo. Nuk më pëlqen edhe unë kam gjithmonë, jam rritur me atë dhe tani më duhet të shoh edhe një herë këtu. Opa, na doli dhe ky kuqi, po unë vetë kuqja gjithmonë, se kam pasur shumë qef të kuqen. Shumë qef, shumë i bukur edhe ky. Dalë sot ta provoj edhe këtë. Kam edhe ngjyrë tjetër të preferuar. Kam jeshilen edhe të bardhë. Ta provoj edhe këtë një herë. Pa edhe ky kuqe. E kuqja, jeshilja dhe e bardha.
ngjyra të flamurit italian. Me pak fjalë nuk kuptohet fare që ti vdiske për Italinë. Erda. Hajde. Tani duhet shikojmë çik këtu e pasqyra këtë fustan si e kam. Sa më bukur që janë këta. Shumë i bukur. E kuqe, nuk i ndajmë kuqe sun. Ngella për sëri u ktheva tek e kuqe tani unë. Shikon, kësam për qeka e kuqe, fustani pari kuqe. Këri kuqe, do të thot që unë u ktheva në vitet e mija, kur mbaja fustanet dhe robat gjithat kuqe. Mbaj mënd, do të regoj, kur më vdiq mamaja ime, të teru vesh me dzeza dhe unë gjithashtu vesha me dzeza. Edhe në fund të ditëve të saj që bënde 40-at, më del në ëndër në majtë një gardi. Edhe më thot, po ti që ne e veshur me dzeza? Shumë ka vdekur mamaja. Tha, ka vdekur mamaja? Tha, të kam thënë, tha, të gjithë do vishen me të dzeza, vetëm ti do vishesh me të kuqë. Mora pastaj në telefon një koshin tonë ku qovë. Dhe i thash, o në naveka, këtu më ndodhi në ëndër dhe mamaja më tha që vishu me të kuqe. Dita tha jo, se dita më thonë. Dita tha jo, i që i robat e zezë, tha. I që i tha dhe vish atë fustanin e kuqe dhe donë të mamaja jo. Edhe unë e vesha, po në Milano, ku isha, e vesha fustanin e kuqë. Dola dhe ka marrë vllajin të parin telefon dhe i thash. Tuaj nusës ti e që rrobat e zeza. Se mamaja ime nuk do që një të të nga. Edhe mua më veshë me të kuqë pra. Edhe unë tani do mbaj atë të mamas time. Me rrobat të kuqë do vishem dhe do gjej prap një të kuqë tjetër. Do vesh këtë. Do t'a përdorë t'a shofë si do mëri kë. Forca dita! Edhe kjo fustani kuq, me gjithate kam pak të ngusht, më duhet të shkoj për nëjnë gjithë tjetër, se këtë kjo që nga në qikin ngusht. Edhe nuk... Po këshu i bukur që nga, shumë i bukur. Në gjitha të të shofë për nëjnë gjithë tjetër. Opa! Ha, Dita, qëfar gjetë ndo një gjithë të bukur? Bukur është edhe ky, e? Shumë i bukur. A provojmë edhe këtë e njerë, se si djetë? A provojmë edhe njerë këtë. Tani provova këtë fustanin një shilë që unë një shilën e vdes, se kam shumë kefë. Mirë po, për fatë të keqë është i ngusht edhe ky. Së pas kam pasur fatë sot, të tërë fustanet e ngushtë, taj që më të qenë. Apo nuk shkon dhe me këtë varsë në time, që e ka marrë në Piazza de Clichy, a Parigi. Shumë e bukur. Po më duhet të ndëroj veshje tani. Me ndoj. Të baj një fund një bluzë. Të shikoj ma se gjenj një fund dhe një bluzë. Inshallah më pëlqejnë. Dhe u që nga pantallonët, në vizi, jo, këtë nuk e dua, këtë që nga i shkurtë. Sa të shikon që këtë? Arancionen. Shofin përdojnë bluz. Nuk jam të këmisha, se nuk e i përdor, nuk e kam qef. Shkën të mba se gjenojnë bluz këte. I me
jeshilja nuk shkon me ka. Oh, oh. Të marim këtë? Hajtë se po provoj këtë. Ti provoj njerë këto të dyja se mba se kush e di. Do më rinë mirë. Po eksperimento, Dita. Mora dhe këtë fundin dhe këtë bluzën ti provoj njëherë për të ndryshuar nga fustane në fundin bluzën, ngella vetëm e fustane. Po dhe këtë i bukur është më pëlqen. Po ajo bluza sikur nuk të rri mirë, o Dita? Ngjyra më pëlqen, ngjyra është taman si ko po si kapuçino. Shumë e bukur. Pëlqen. Kombinuar me këtë fundin kështu. Shumë bukur fare. Shikoj ti sa i bukur që duket kur lëviz kështu ky fundi kështu. Hapen edhe mbyllet. Ne i thoshim pala korrenti në kohën e xhaxhit. Fundet do e dy orë të akurosi një fund të tilë me pala korendi. Se i bëje palë, më palë, palë, më palë. Shumë bukur fare. Tani duke se më ka ardhur dhe koha e zarfit, i këtë marrë dhe zarfin edhe... Një, dy. Shohen që keni tani. Ua. Minus 50 euro. Wow. Duhet menaxhoj lekët që kam. Spate fate, dashur. Tere me që mua mu dha minus 50 euro, nuk mu dha plus, do ta mbyll me kaq. Do marr një fustan që dua unë tani dhe kaq. Edhe... I bukur edhe këtë bluja, wow. Se kësha farë të blu. Okej. Okay. Edhe ndosë se qa do marr. Do na e lërë surpriz, do me thënë. Faleminderit, miropafshim gjithë. Dita, për te kamomilje, mos harro të marrim aksesorët. Dita, ka mundësi të shikoj një qik? Ok, faleminderit. Ok, tani të shohim të ndonjë varse, që ta kombinojmë me fustani. Kush është? Kjo mirë që në ka kjo e kuqja. Ta provojmë një herë. O, oh, kjo që do me e bukur kjo. Kjo më përqeka më shumë kjo. Shumë e bukur. Shumë e bukur edhe kjo. Këto të dyja më përqeka. Kështë edhe kjo e shilja po. Kam në shilja. Për një përqeka një sopër një përqeka. Shikon shumë, nuk të mbushet edhe mendja. Kur shikon shumë, janë shumë të bukur që të gjithë. Kës të mbushet mendja të mësh. Edhe mua më duket se po më mbushet mendja të këta. Tani të mbushet apo jo? Të këta do t'i marrë të shumë në këta. Ku janë e këta? Se pashe edhe një palë të tjerë që t'i marë.
edhe këta si janë keq, edhe këta janë shumë të bukur, më pëlqejnë atë. Të më dhejnë fare, më kujtuan, dhe më pëlqejnë, këto më pëlqejnë, këto do të shohë një. Këta një edhe të staj, që një të pas ka vëtë edhe këtu, edhe vaksë. Të bukur që ndonë dhe këta, po. Do i qëndroj kësa që të kanë fillin, një. Hajtë, të një këtë shikon një, të më në qantë, se qantë atë mua më pëlqejnë. Që e bukur kjo. Shumë e bukur që nga. Inshallah ja, nuk jam jashtë buxhetit. Më duhet të llogariseve të tjerat. Kjo çanta më pëlqen, shumë e bukur që nga. Po do, megjithatë do shkoj prapë për një çantë tjetër. Dhe kjo varësia këtu më pëlqen. E bukur, ta kombinosh me këta dhëtët. Por gjithashtu është edhe kjo e kuqe këtu që më nuk i qenë. Me gjithate, do shof prapë edhe të më një kjetë. Ta dhe të mirë. A një mamë duhet të shikoj, po një unazë, nuk duhet të amaru? Ja, gjithë më nuk ati e më vete dora, tek e kuqe. Ati e më vete dora. E voqë për gjithë në kim kjo shumë e voqë. Po varë dhe sa do pështojnë të ose... Jo... Jo... Në bëjmë asë në gjëmë... Jam të voble, nuk më bëjmë. Po shkoj qantën më mirë. Që të qantat e zezë njërë? Në gjitha të dhe kjo këtu së shkeqë. Shumë mirë që në ka kjo. Dhe e më brëma budgetit të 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 më përqenë. Do shokë edhe këtë, po do shikoj dhe një tjetër më të vogël. Me këtë mëndje dita, jo që e kalon budgetin, po nuk ngellet as për konkurenten që është nesër. Do të shikoj të treja, të do vendosë pasaj. Do shokë. Tjetër gjë nuk më të marrë do të. Ka mallin e buxhetit. Mos dalë jashtë buxhetit. Unazat i paska të bukura këtë. Shkjo me gurë dhe mua më pëlqen shumë, sepse unë i përdoj shumë këto me gurë, po inshallah do më bëj. Se... së më bëhën, wow, vetëm këtu. Sa e bukur që qenë. Më bëka. Nuk më bëmë. Shumë falemderit që më tregove, po nuk më bëmë. Okej. Okay. Tani do më thua që sa kushton këto që të bëjmë një qik. Të bëjmë ato pra logarit. Falemderit, ti më u pafshim. Mirë dita, tani të presim në studio. Shkova të këtë dyqani për të marrë të robat e bukra që ishin atje për t'i provova një nga një, më duke një diçka shumë e bukur. U kënaqa, kalova një periudë shumë bukur, një gjysë more, se më tepër nuk mund të kalosh atje, se aq që ishte... Ato që më pëlqyeni, mora, koha e shkurtër shumë, po
Hajde më. Tani 300 euro buxheti që kisha, po u mundova që të merja ato që të qëndroja brenda buxhetit. Fatkeqësisht më ra zarfi me minus 50, që që zbrita në 250 euro. U mundova të kapa të 250 me gjëra që më përqenin mua. Mirë, do të falenderoj edhe njëherë 50 Stars Albania për veshjet edhe kamomil.al për aksesorët. Ke detyrën e rëndësishme dhe përgjësin, është japësh e para komentet për afer ditën. Po, këna isti. Të ke i besuar këtë funksion. Po, me zi presje të vita shikojnë që ose nuk ka vesh pantalona, të gjykoj që nuk ka veshur pantalona. Edhe në i fustan të hapur, se kura pak mua beti ditën e djeshme, më thaj që unë tha, vesh pantalona, mosha i me tha vetën fustan, e tha, ti duhet veshësh pantalona, më tha, ma ne ishim këtu. Edhe, më përqen që i zithë ato robat me fines, me delikates, këshu, jam të ke kusha, tha, do më thëmë për moshën e saj të gudzoj, aj shumë, më përqen shumë, sincerisht. Edhe jam e sigur që ka veshën në i fustan të kush, sigurisht. Edhe, kur zithë edhe ato bijuterit, jo së përqen kjo, jo kjo së shgjë, jo po, kjo do më shkoj. Detajista. Po, shumë detajista. Dhe jam e sigur ka zhjithur atë fustanin e kush edhe ndo një unaz, ma të me gurë të kush, besoj se e pashë e pikasi atë, edhe në një qanë të zezë. Okej, Nancy? Ishte shumë lozënjare për pjesën e robave, e mbanë shumë veten, i pëlqen të eksperimentoj me ngjyra, të shofin qdo dit me nga një ngjyrë të ndryshme, dhe pjesa e dyqanit i komenton të gjitha robat me detaje, nga të mendimin e sa, jo në pëlqen, jo së në pëlqen, dhe aksesorët edhe aty ishte shumë detajiste dhe kishte shumë naze dhe për aksesorët, po që mendoj që ka veshur diçka të kuqe, është sigur që ka veshur diçka të kuqe. Okej, Naira? Në ratë të parë, doja të prekja pak fare historinë e afërditës, sepse më preku shumë edhe ishte shumë histori e bukur. Se i përket të zgjedhjeve të saj, mendoj se ka shkuar me fustanin e kuqë të dytin, edhe jeshili shkonde shumë, por që për aksesorët nuk jam fare sigur, mendoj se do na vi kuqë zi sot, por që nuk e di, besoj se i shkon shumë edhe në ngjyra e kuqë, pse ja. Okej, Laira, si si ndihesh kur shikon në ngjyra? Pragmatike, së talën. Më përqenë shumë fakti që historia që e ndërlite me ngjyrën, por sa për pjesën e bijuve, kam vërë edhe në studio, i zjedhë shumë të bukura, edhe mendoj se të bijut dhe aksesorët do jetë në regu, të fustani shpresoj shumë mos jetë fustani parë, të tjertë ishe shumë të bukur, vetëm i parë nuk më pëlqeu shumë. Okej, për pare se të rastim afër ditën, unë duhet të falenderoj edhe njëherë 50 Stars Albania për bashkëpunimin, se da konë realizimit të temës me veshjet e shumë lojshme që mbanë në dyqan, dhe kamomil.al për të gjithë aksesorët bijut. Të rastim? Pa tjetër. Zonja dhe zotrin, mirë presim afër ditën. Afër dita, mirë së rikëtheve në studio në Shopping Time. Mirë se ju gjeta. Si të shkoj e eksperienca? Shumë mirë. Përraj sa bashk, përraj sa provova, përraj sa mu dukë mirë. Po edhe, qka, mund të thuash, sepse nuk gjeta asë në gjë në numërin tim. Tani, me të drejton, unë pashë ke përvuar gjitha të fustane. Si, si, kam përvuar. Tani, është një gjë se si ti ndihesh, është tjetër gjë që ka unë perceptoj nga ekrani. Në sytë e mi,
fustane që un pash, që ti provove, ishin ok. Shumë të bukra. Edhe jo, mua shumë të dukra. Jo, që garua të bukra në këtë edim, është tjetër gjë kjo. Në po them që ishin masa jote, sepse ti bëre disa prova. Po. Në paktën 5-6 prova të mira, po. Pastaj aftësia jon në një emision shopping është të improvizojmë. Bravo. Edhe unë improvizove. Okej, okay, e knaqur, e knaqur. E knaqur jam me zgjedhjen që bëra. Mirë, faleminderit për historinë që zgjodhe të ndashme ne. Ti e tregove si natyrë rrëfimi, por dhe erdhi shumë e thjesht, por në të vërtetë mesazhet ishin shumë të thella. Faktikisht është më ka ngelur gozhda ajo. Ajo ëndër që kam parë. Por mesazhi ishte një mesazh shumë i bukur që jeta vazhdon të kundrejtë të gjitha. Nuk diskutohet, jeta vazhdon. Kështu që pavarësisht që ti e solle shumë thjesht, e tregove çfarë ka ndodhur, riprodhove të gjitha pjesat që kishe bërë, mesazhi ishte shumë i bukur. Si mesazhi që ti ke parë në ëndër, ashtu edhe mesazhi që ti përcolle. Jeta vazhdon për kundrejtë të gjitha. Dieta ja. Jemi kalimtar me këtë jetë. Por qëndrojmë deri këtu. Tani jemi te komente. Ah, erdhe në dorën tonë. Erdhe dorën. Fustani shumë i hapur, shumë i shkurtër. Ku vete kështu ti ka ndalë këtë çet e këmbës? Edhe pisa pulpës. Tani, sinqerisht, do më thënë, zjedhja që ke bërë, tregon vërtet që je, si ta them në gjuhë më populore, je një zonjë grua. Edhe më pëlqen shumë zjedhja që ke bërë. Isha e sigur që do kishe zjedhur ngjyrën e kuqe, edhe çantën e zez. Ok, jam për profete këto kofë, kam të bërë parashikoj shumë gjera. Edhe këto të zezë. Edhe ato, detajet të tua, po. Shumë faleminderit nga ty. Edhe pse unë të... Po s'ka gjë ti me pra, guru me bukë, s'ka problem. Duke shumë bukur, mërshava. Më pëlqen që ke zgjedhur një fustan që i përshtatet temës, që të pisa jakës, ngjyrën e kuqe mos e hiq, se të shkon shumë. Shumë faleminderit. Afërdita duke shumë shumë bukur, më pëlqen shumë fustani, edhe kjo ishte një nga zgjedhjet e mia për ty. Edhe ngjyra ishte le të shkonte shumë, pavarësisht se kishe probleme mase me sapash. Unë personalisht nuk do shkoja asnjëherë kuqe zi, por që ty do shkon goxha. Faleminderit. Gjithashtu në himë ndime ndarë, nuk e dia të kisha dalë në jerë kuqezi, po ty të rri perfekt. Edhe më pëlqen fakti që e ke kombinuar çantën serioze me fustanin që është pak si sportiv, edhe përsëri brenda në temë kemi qenë të gjitha deri tani. Faleminderit goca. Edhe pse unë ju bërtita në qikë, po. E po tani? Jam qikë me madhe nga zbërë. Ska gjë, i pranojnë. Nëse pranoj këtë, nuk me që mosha është një faktor për të pasit të drejtë. Po ta një një është, po nuk pëse mos të pranojem. Një është, pëse mos të pranojem. Po mirë, din që u rrëku, edhe në që se them një fjallë, nuk e u them për të keqë, po, e u them për mirë. Po, e tim bërë apo jo, si thoni, u them për mirë. Po për mirë besëm të nuk për për mirë. Okej, momenti për dëmë pikët. Ja ku jemi tek Afërdita, një konkurrente tepër e veçantë dhe nga klipi prezantues që un pash, vura re që ngjyra e saj e preferuar që nga ngjyra e kuqe. Edhe nuk e vendosja në dyshim që zgjidhja përfundimtare do ishte ky fustan i kuq. Mua më pëlqen shumë modeli që fustani ka, sepse shkon shumë përshtat me temën, sikur edhe materiali që ai ka që është i trikotuar. Më pëlqen pjesa e jakës që vjen sportive, duke qenë se ajo ka veshur një fustan, fustanet kryesisht marrin tek kjo klasikja ose lidhen me klasiken. Por prerja që ai ka vjen klasike, por jaka vjen sportive, më casual, më daily. Gjithashtu edhe materiali e plotson. Më pëlqen që këpucët i ka kombinuar me çantën dhe në tërësi të lukut ka sjell vetëm dy ngjyra, të kuqen edhe të zezën. Do të thoja që i shkojnë shumë ngjyrat që ajo ka përzgjedhur.
me njëra tjetrën dhe look-u përfundimtar më pëlqen, është në rregull, i përshtatet edhe temës shumë. Vlerësimi im për afërditën nga 1 në 10 pikë është... Je gati ti? Super gati. Kemi lënë për në fund, po ti se ke problem, nuk është që ke angst që të presësh do patjetër të jesh në fillim të javës. Mje e qetë edhe pse je në fund. Qesh jam i tort. Kemi rritur në fund të Shopping Time për ditën e sotme. Bashkë të qimë nesër, ku jo vetëm do të shojmë rrugtimin e Ilajras fitueses së 5 që ndodhët në këtë studio, sepse jemi me 5 fituese, por do të shojmë edhe pikë që ka dhënë Gerta, edhe vlerësimin që vajzat kanë dhënë për njërë tjetërën, do të shpallim edhe atë që do tjetë fituesja e fituesëve. Deri nesër në 18:00, nëse do dilni pas Shopping Time, bëni blerje të zgjuara dhe blerje me mend. Natën e mirë. Muah.